Është më mirë të parandalosh se sa të kurosh, është edhe më mirë kur ke një program shëndetësor falas të të thjeshtë. Tani me One Life, program shëndetësor falas, për të gjithë. Përfitoni vizita mjekësore pa limit me paketën Silver në spitalet private më të mira në vend, Hygeia dhe Spitalin Amerikan. Shumë thjesht, përfitoni një seri analizash dhe kontrollesh me paketën Gold. Vetëm duke rimbushur telefonin. Regjistroni tani në çdo dyqan Telekom dhe mos harroni kartën e identitetit. Për të rezervuar vizitat, telefononi falas 142. Për një rezervim më të thjeshtë dhe të shpejtë, zgjidhni specialitetin që nevojitet më shumë. Sa herë që bëni një rimbushje, ju keni të drejtën e një vizite falas deri në fund të muajit pasardhës. Bëhuni pjesë e One Life, program shëndetësor falas për të gjithë.